Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Unë quhem Lela, jam 31 vjeçe dhe po e them këtë histori me një zë që në fakt më dridhet brenda meje, sepse nuk e di si të shpjegoj se si arrita deri në këtë pikë. Në një pikë të jetës që as nuk e kam imagjinuar ndonjëherë. Por ja ku jam, e martuar prej 6 vitesh dhe shtatzënë me burrin e kunatës time. Nuk ishte diçka që ndodhi krejt papritur. Ishte një rrëshqitje e ngadaltë, e rrezikshme që nisi shumë më herët se sa unë ta kuptoja. Burri im Arjani gjithnjë ka qenë njeri i ftohtë, i qetë, i mbyllur dhe distant, shumë i largët. Aq sa një ditë u gjenda duke biseduar më shumë me të tjerët se sa me njeriun me të cilin ndaja shtratin. Në atë shtëpi, e vetmja që më jepte pak ngrohtësi, e vetmja gjë ishte kunati im Bledi, burri i motrës së tij. Ai vinte shpesh për kafe, ndihmonte me gjëra të shtëpisë dhe gjithmonë më bënte të qeshja. Ishte ndryshe, i gjallë dhe shumë i vëmendshëm. Kur ti je një grua që ndjen se po venitesh, një shikim i ngrohtë mjafton që ti të thyhesh. Gjithçka nisi pas një grindjeje tjetër me Arjanin. Ai u largua nga shtëpia pa fjalë si gjithmonë. Nuk i dinte askush hallet e mia, vetëm Bledi. Atë natë kur trokiti për të parë nëse isha mirë, diçka tek unë u thye përgjithmonë. Nuk dua të hyj në detajet e asaj nate, por mjafton të them që ishte hera e parë që ndihesha sikur dikush po më dëgjonte. Ndihesha e gjallë. Ajo që ndodhi më pas ishte një marrëdhënie e fshehtë që zgjati për muaj dhe muaj të tërë. Mes fajit, frikës dhe një ndjenje që nuk e kisha përjetuar kurrë më parë. Unë e dija që ishte një gabim, ai e dinte gjithashtu, por çdo herë që përpiqesha të ndalesha, më dukej sikur më këputej diçka brenda shpirtit. Deri kur një ditë, vonesa ime e muajit të ciklit nuk ishte më thjesht një stres. Testi më tregoi dy vija dhe zemra më ra. U ula në dysheme dhe kam qarë pa zë, jo nga gëzimi, por nga paniku dhe stresi. Unë e dija shumë mirë që fëmija nuk ishte i Arjanit. Ai as nuk më prekte me dorë prej gati një viti. Martesa jonë ishte vetëm letër. Kur i thashë Bledit, fytyra e tij u zbardh. Lela, kjo nuk duhet të ndodhte. Tani jemi të dy të shkatërruar. Por kush ishte më shumë i shkatërruar? Normal që unë, sepse isha gruaja që do të mbante në bark fëmijën e burrit të kunatës. Sa herë shoh veten në pasqyrë, nuk njoh personin që kam përballë. Nuk e di çfarë do ndodhë më pas, nuk e di nëse do e rris këtë fëmijë e vetme, apo nëse e vërteta do shpërthejë dhe do shkatërrojë dy familje njëherësh. Dua vetëm të tregoj këtë histori timen, jo për të justifikuar, por për të kërkuar falje, sepse nuk kam askënd tjetër me kë të flas. Unë quhem Lela, Jam në javën e tetë të shtatzanisë dhe çdo ditë zgjohem me të njëjtën pyetje, Si dreqin arrita deri këtu? Unë quhem Lela, jam 31 vjeçe dhe po e them këtë histori me një zë që në fakt më dridhet brenda meje, sepse nuk e di si të shpjegoj se si arrita deri në këtë pikë. Në një pikë të jetës që as nuk e kam imagjinuar ndonjëherë. Por ja ku jam, e martuar prej 6 vitesh dhe shtatzënë me burrin e kunatës time. Nuk ishte diçka që ndodhi krejt papritur. Ishte një rrëshqitje e ngadaltë, e rrezikshme që nisi shumë më herët se sa unë ta kuptoja. Burri im Arjani gjithnjë ka qenë njeri i ftohtë, i qetë, i mbyllur dhe distant, shumë i largët. Aq sa një ditë u gjenda duke biseduar më shumë me të tjerët se sa me njeriun me të cilin ndaja shtratin. Në atë shtëpi, e vetmja që më jepte pak ngrohtësi, e vetmja gjë ishte kunati im Bledi, burri i motrës së tij. Ai vinte shpesh për kafe, ndihmonte me gjëra të shtëpisë dhe gjithmonë më bënte të qeshja. Ishte ndryshe, i gjallë dhe shumë i vëmendshëm. Kur ti je një grua që ndjen se po venitesh, një shikim i ngrohtë mjafton që ti të thyhesh. Gjithçka nisi pas një grindjeje tjetër me Arjanin. Ai u largua nga shtëpia pa fjalë si gjithmonë. Nuk i dinte askush hallet e mia, vetëm Bledi. Atë natë kur trokiti për të parë nëse isha mirë, diçka tek unë u thye përgjithmonë. Nuk dua të hyj në detajet e asaj nate, por mjafton të them që ishte hera e parë që ndihesha sikur dikush po më dëgjonte. Ndihesha e gjallë. Ajo që ndodhi më pas ishte një marrëdhënie e fshehtë që zgjati për muaj dhe muaj të tërë. Mes fajit, frikës dhe një ndjenje që nuk e kisha përjetuar kurrë më parë. Unë e dija që ishte një gabim, ai e dinte gjithashtu, por çdo herë që përpiqesha të ndalesha, më dukej sikur më këputej diçka brenda shpirtit. Deri kur një ditë, vonesa ime e muajit të ciklit nuk ishte më thjesht një stres. Testi më tregoi dy vija dhe zemra më ra. U ula në dysheme dhe kam qarë pa zë, jo nga gëzimi, por nga paniku dhe stresi. Unë e dija shumë mirë që fëmija nuk ishte i Arjanit. Ai as nuk më prekte me dorë prej gati një viti. Martesa jonë ishte vetëm letër. Kur i thashë Bledit, fytyra e tij u zbardh. Leila, kjo nuk duhet të ndodhte. Tani jemi të dy të shkatërruar. Por kush ishte më shumë i shkatërruar? Normal që unë, sepse isha gruaja që do të mbante në bark fëmijën e burrit të kunatës. Sa herë shoh veten në pasqyrë, nuk njoh personin që kam përballë. Nuk e di çfarë do ndodhë më pas, nuk e di nëse do e rris këtë fëmijë e vetme, apo nëse e vërteta do shpërthejë dhe do shkatërrojë dy familje njëherësh. Dua vetëm të tregoj këtë histori timen, jo për të justifikuar, por për të kërkuar falje, sepse nuk kam askënd tjetër me kë të flas. Unë quhem Lela, jam në javën e 8 të shtatzanisë dhe çdo ditë zgjohem me të njëjtën pyetje. Si dreqin arrita deri këtu? Unë quhem Lela, jam 31 vjeçe dhe po e them këtë histori me një zë që në fakt më dridhet brenda meje, sepse nuk e di si të shpjegoj se si arrita deri në këtë pikë. Në një pikë të jetës që as nuk e kam imagjinuar ndonjëherë. Por ja ku jam, e martuar prej 6 vitesh dhe shtatzënë me burrin e kunatës time. Nuk ishte diçka që ndodhi krejt papritur. Ishte një rrëshqitje e ngadaltë, e rrezikshme që nisi shumë më herët se sa unë ta kuptoja. Burri im Arjani gjithnjë ka qenë njeri i ftohtë, i qetë, i mbyllur dhe distant, shumë i largët. Aq sa një ditë u gjenda duke biseduar më shumë me të tjerët se sa me njeriun me të cilin ndaja shtratin. Në atë shtëpi, e vetmja që më jepte pak ngrohtësi, e vetmja gjë ishte kunati im Bledi, burri i motrës së tij. Ai vinte shpesh për kafe, ndihmonte me gjëra të shtëpisë dhe gjithmonë më bënte të qeshja. Ishte ndryshe, i gjallë dhe shumë i vëmendshëm. Kur ti je një grua që ndjen se po venitesh, një shikim i ngrohtë mjafton që ti të thyhesh. Gjithçka nisi pas një grindjeje tjetër me Arjanin. Ai u largua nga shtëpia pa fjalë si gjithmonë. Nuk i dinte askush hallet e mia, vetëm Bledi. Atë natë kur trokiti për të parë nëse isha mirë, diçka tek unë u thye përgjithmonë. Nuk dua të hyj në detajet e asaj nate, por mjafton të them që ishte hera e parë që ndihesha sikur dikush po më dëgjonte. Ndihesha e gjallë. Ajo që ndodhi më pas ishte një marrëdhënie e fshehtë që zgjati për muaj dhe muaj të tërë. Mes fajit, frikës dhe një ndjenje që nuk e.